e timsoj që mi njohë në vitin 90. Unë isha në shkollë të lartë për ekonomike, a i sa po kishte dalë prej burgut, se ishte i burgosur në politikë. A i filloj punë, punë normale që isha në shpi, shkonim gjatë viteve shumë mirë. Jemi martu me dashuri, 97 i hoqëm prej pune, shkurtime, gjëra, ngellëm pa punë që të dy. Atëherë tim shoj që iku në Greqi, për të punu në Greqi, unë ngella me dy kalamajt vetëm, në shpi. Në basi jetë për Greqi e hiku për Itali. Kër u këthi për Itali, me leket që fitoj atje në emigracion, bëm një lokal për të punu, për të jetu me, me kalamajt. Hapëm lokalin, fillon punën, fillon konfliktet njëri me tjetrin, fillet gjelozia, fillet u fut leku, fillet merështë me femra, me kamarire, me punëtore, me femra tjera, me goca. Arritëm konfliktet deri në atë pikë sa ne në nëzirë të përjashta me gjithë kalamajt në rrifte, në përzite nga shpia, në vërsulishte me thika, për të në therë, nga më të ndryshme gjërë. Pastaj bëhështë e pishman vitin a kërkotën. Po ja vas me i fjallë. Në 2006 hapi divorcin. Atëherë e fillit nga përzonin nga shpia, nuk deshe me në alionë në shpi. Edhe përfundimisht nga përzuri për shpia. Gjatë kësaj kohen, unë kërkoja ndihmën e prindërve të atit. Prindërit atit nuk përgjigjëshim për atë. Shkova në denancova në polici. Shkova në polici, jo njerë, po mbi 500 herë polici, na merrnin në komisariat, pyesnin se çfarë problemi keni, atë nxirrnin jashtë, mu jashtë, s'përgjigjeshin për asnjë gjë. Një ditë më thot ai inspektori i lagjes, më thot largom nga shtëpia, thot se ne nuk përgjigjemi, çfarë do më ndot. Se në mori levën ai, na goditi me levën, na përzuni për jashtë, më çoi fugoni policisë në spital. Mjekon këtu ke koka, ke balli ku ishim ça. 2 janari 2006-ës, në nëzori për shpijaj. Pa ta marrë një dyqan me qira atje për te, edhe u këthim u ushtrimën loka atje në dyqan me qira, u futëm me gjithë dyqunat aty. Prapë edhe atje vite, në rrifte, në përzite prej dyqanit, prej aty e lam edhe atë dyqanin. Isha pa shpi, pa pun, me dy fëmi. Gjeta pas ta një dhomë me qira, fillova pun, ku gjesha na për Tiranë, ku gjesha punë, vite më hishte prej punë, më bëte presion, më hishte prej punë, fillova gjyqët, edhe gjyqët më shkon 3 vjetë, sot nesër, pa ta marrë një urdhër mbrojtje ke shoqata e grandit, isha një natë, kishte, ati ku punoja unë, kishte një ditë lindje, që tim shoj shkon të shpia dhe pyt kalamajt, ku e keni mamin, dhe të mami është në punë. Edhe merë thikën, merë hanxarin të më vrasën. Kur vjen djali matëm merë prej punë, kur këthejmë, unë kërshke ke shpia e shofa të mrena në shpi, po marë policinë telefon, dhe i fugon një policisë që ishte i gatshëm, edhe ato para unë mrapë, i mrena ato, i kapën, shkova bëna denancimin polici, një vretje koti, atë ditë mrapa unë nuk vajta mo, asë në polici, asë me denancime, po të njëtën gjendje me i fjalë, me atë vitëm rrifte, nga këmë gjetën, stacion të autobusit, të puna, të shpia, ku të nga kapte, mu edhe kalamajve. Mërova gjyqin, e shkallës parë, ishim, më danë të drejtën që ishim bashkëpronarë të dy në shpi. Me fjallë njëjtë impresion jetojmë prapë, edhe së të kësaj dite, vetëm se nuk ikim nga shpia, se është djali matë që i delë për para, e mbanë. Gjithë kësaj kohë që kisha gjithë të probleme, unë ndjeva kretë e pashpres, kretë e pafuqishme edhe nëzora e konkluzion, poshtërsia edhe forca fizike. Se e drejta asë një nuk e mështet të drejtën, asë kërkush. Nuk parë gjithë ka 3 vite që pata probleme, u bënë 6 vite, nuk parë asë një digaster, asë një organ, asë një gjë, ku mund të gjesh një diçka. Djali vogël, o mamë, pëse nuk e vretë? Qam, po jeni të vegjën e ma, ku do t'ju lej juve? Në të vratë se është baba juj, do t'me shko në burkë. Po të shko në burkë, do përfundoni rrugave. Një natë, për shemull që erdhe aji, edhe ishte i pishëm, edhe ka pipitën këtë në theri mu. Di që unë atë jo në futën mes, fillon të bërtit të ulurit, në këtë kohë, djali ma t'ja ka ishtë thikën për i dorën, djali vogëllë futën mes duke e shtuja atë që mos ma frahet mu.
Ai u largu edhe kapi një shishe bire, edhe gjujti, të më gjuj me një shishe bire. Në këtë kohë edhe i ra djalit vogël të koka, u qa djali vogël, edhe mbulit gjaku. Atëhere djali madhë filloj të bërtit të ullurit, e vrave vlajnë qarbone, e shtym atë, kapëm djalin e qumë, e dërgumë në spital. Mi fjalla jo s'ken, nuk arrejnë asë fëmijët asë unë. Nuk e di se qa kemi ndje vetëm se jemi tjetërsun 100% që të tre. I bëna ato denancimet e gjërën, të shku me mjekum djalin, i morëm raport, e nëzorën për vrasje të letë, plagosje e letë. Asë një gjë si bënë. Kre vendosëm që do t'i dalim vetë zotë vetës, tani asë policia, asë një gjë, nuk shkema, pa ndihmën e kërkut. Kam, si s'kam frikë, unë shtrijem krevat, nuk heqi asë këpucët. Shtrijem në krevat, një djalë rrinë këtë njëra derë, duke rritë mos futët a i mbrenda me thika, një djalë rrinë këtë dera tjetër. Kur nuk jënë kalamajt, dalë rrinë rrugë, dheri sa vinë ato. Diçka që më ka ngellë penkën një të në time, vetëm kja. Se kisha me ndo të rrisë kalamajt me dashuri, me një familje të shëndosh, me një familje me harmoni, me gzim, me marveshje. Edhe i rrita kretë në mënyrë të kundërt. Me strese, me vujtje, me frikë. Edhe pse njëriu që desha ma shumë njetë, me të jenë të aurej më tepër se çdo njëri në këtë botë.